Përshëndetje ndetje mi, që jemi në video në rejta OGS-ës, në lojën Among Us, një lojë argëtuese, dhe me sa duke në ditët e sot me kemi shumë shok. Le të nisim. OGS! Nuk e di. Besë se i keq. Mbase? Komo sa vetë a ikën? Po pse kështu? Dje, internetin mbase. Atyra apo neve? Atyra o që neve. Ping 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 preti di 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 amo ping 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 tirin po hai tu ping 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 umbi dale se kisha taskun do umbi come vure ore do umbi lesh po bëjmë lart ha ok. Po pse s'më bëhesh më aty poshtë, apo duhet të dy në një? Duhet të dy në një. Pritë shkon nga kamera. Okej. Okay. Tu që thotë janë kamera. Okej. Okay. Breti. Kemë nga janë kamera. Ne aty mund të shikojmë si është, më thënë, a jemi mirë apo kemi vdekur. Po po. Ashtu them dhe unë. Ashtu thua? Po, ashtu them dhe unë. Ja me ka qingën, tani unë s'kam bërë gjë. Tan tan tan. Po mi asis më bëjë njëri imposter. E veri nuk duhet t'i besosh asni. E më bëjni si bëjnë dot. Ishte njëri aty lartë, por për fat të keq. Oh oh. Kush u vra? Shumë veta keni vrarë dhe një po e gjetet juve. Po jo, isha unë dhe ky Grini, po Grini më la. Ah, ok. Tashi. Kush është Edi Rama? E kush u liri im. Të shan njeri, të thot, e rejt, të e vë tash. Vërtet po ta kam. Është Edi Rama 100%, ai është i keq. Po dalo, si ka mundsi ti? Ah. Më vjen keq. Por, i kuqi fiton. Na mundet. Bëra 3 kile, ky miku që në fillim. Start. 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 I keq e? I keq e, 100%. Ati isha i keq e unë do fluturonja. Pa e pikerisht e, oh fuck, i do me dhen që i keq. Qërë bro? Bë e vot këtë se. Okej. Okay. Se i ratë. Vot pink. Pse jo? Ore, mos e ke për ti opcioni ti e vetëm ti imposter? Jo, s'ka opcion ashtu dhe ky thot mi e dark blue, kështu që je ti dhe pinku, hajtë. Unë? Nuk ka problem, Ilo, erën tjetër mund të fitosh si imposter. Jo. Pse jo. Jam unë? Kështu thot kjo? Po pse thot ashtu ajo? Unë s'kam bërë gjë. Unë thjesht po bëja taske. Nuk e di. Nuk e di. Po download e. Po download e sa. Po ja të shikojm. Pas kësaj do i kësht ti. Edhe shikojm. Downloadesh e ti apo bëj gjoja? Po. Ja kështu thot ky. E në vera nas ky. Kështu thot kjo. Ose ky diun çfarë është? Ja shkon ti me votove mua. Jo, unë bëra pinkun. Ti më jo, jo, unë bëra pinkun. Të pash. Ja tani të. Nuk më pec se unë votova pinkun. Mirë, mirë. Erën tjetër që do të të vi radha. Dhe i kështi. Që okay. Shumë më mirë vritë sa veta që tani. Oh, më duke se ike, më vinë keqë.
Ka qinga më bën një punë të mirë. E në vejrë s'kan a më ymë, qërë thot kjo? Nuk e di. Ja tani të shikoj mapin ku ishte vërtet. Mbreti di DVD, më vjen keq. Pse? Se kështu tha Pinku. Po, Pinku ja fut kot. Nuk më duket. Si diet? Nuk jam unë, nuk jam unë. Nuk jam unë. Nuk jam unë. E pa po mos ishtë, po mos ishtë ti atëherë, nuk do ta kishe problem të ishim kështu. Jo, ti supozon që jam unë, pa lidhje fare. Jo, unë se thash pa lidhje, e tha Pinku që e ti dhe Pinku. Po Pinku nga më pa mua. Po po ti ishte edhe Pinku imposter. Unë isha vet aty. Po ti ishte edhe Pinku imposter, del aty me të kuqe. Ky dhe ky janë, kjo tha ty edhe vetën e saj. Po unë isha vet aty. Ore po them që në fillim që bëri atë ajo tha që jam unë edhe pluja. Më vjen keq mbret di di di. Ah, ju. Por tani të shikojmë fituam apo jo? Hiç, asgjë. Kot ja futur. Seriozisht e ke? Oh. Oh. Mos dani gjë me laf. Nuk kam bërë asgjë, unë jam i mirë, tash unë e ngra do vdes. Më duket është ky. Ky është. Është Grini. Po po, meri tërë me radhë, njeri do dalë. Ore është Grini. Ja të shikojnë të shia jam sakt apo jo. Ja të shikojmë që do bëni. Të shikojmë. Po si më ishe i mirë? Po që për të thosha më po bënja download vetën? Po di unë. Ti mund të bërë stimoj që gënjë. Jo, unë nuk gënjë. Po po. Kam gënjë e nga njerë unë. Jo, se se karen akoma. Po si ka mundësi jo, ka që lojra se karen një imposter. Fati. Fate. Shko qa bëjnë këta. Meru vesh tani. Tani unë jam i vdekur. Duhet të shkoj me ka qingën që të mbejt report badin kur të vdes. Këta më buda lejnë. Duhet të kishin vot, do të kishin votuar ty në qoftë. Çfarë? Po kot që të votoni sa për të humbur. Çi gënjeve. Por nuk gënjeva, unë se dia. Prit ka çinga se më vravi. Jo. Njëri aty do vdes. Po. Po i jav vdesun, nuk më intereson. Të pak të këta që vdesin të bëjnë taske të një, fitojmë. Po bënd ti i gjithë taske? Po. Ok. Në me ka qenë nga. Hajte. Hajte. E, zdo të vi ka qenë nga. Ki mendë zek... Duke se... Ki mendë... E di kush është. E di kush është. Kush është? Ka qenë nga? Është i verdi, më duke. Jo, është i verdi. Po ti t'ka qenë nga vdekur, tani është i verdi. Nga e di. Jo, ka qenë nga është gjallë, i verdi është tu. Edhe mund ti t'ka qenë nga. Si tha... Fatihu, edhe Miu. Edhe... E i keqë. Ah, që do t'ju punoj unë tashi.
Qarë dhe nga besha? Dhe t'ju vras të gjithë. Hajt, prova. Unë e di që e ti. Po më duhem prova. Si? Me duhem prova tani. E, unë do gjej prova që t'ju vras. E mo ti ishe dhe oj që të dhe vajte në drita dhe oj që drita që të vrasë është dhe një aty. Drita s'mbyllen aty. Mbyllen, mbyllen. Unë ato i mbyll nga harta. Qa rrube? Nuk e di. A i forgot tha, i gjë. E mo. Dhe shikojmë. Po që kush mua, se shqiptar aj. Dhe gjë. Për qarë votuat, o? Për qarë votuat? Unë votovaj të verdi. Me sa duke dhe ti dhe karqinga. Kachinga, let's the game. No, siku. Nuk i kujtë ishim barazim. Ja të shikom qërë po bëhe të shikë tu. I verdi po vënda unë lat. Jeshili po shkonë i verdi. Ti po ecen. Ke gjithë të rëndë të vrasë, gja ti. Ja. Ti po përpichesh të bësh gjëa download. Ta shi po që po ja fut kot. Nja ke di ramën gjithër, ta shi vajti në kafeteria. Tani ti po vejte për questu. Se di si quhet kjo. Pse po ri aty jo? Po rregulloj dritat. Po po gjoja. Ik bëj oksigjeni se do vdesim. Ku dreqin është? Ja, vdiqa. Unë bëm gjithë si. Jo. Shpëtua. E më këtë do votojmë. Nuk e di, të shikojmë. Black, kachinga. Drop it. Okay. Black. Black. Ok, black. Me që votuan të gjithë black. Është dhe një i bjeni që ose sështë. Se di të dhe kjo? Ok, ok, bera. Unë tasket i mbarova. Kujdes, mos ju vrasë. Po ju them që po, ka qenë nga ishte një nga ta të dy. Are, mos ishtë prap ti. U vdi që amur dola. Di që? Se di një. Si da e, ma. Ma më vra në kamera. Juve pat vetëm ka qenë që vra dhe një. Të pakën të bëj në tasket. Në ambilën dy vetë. Ja, pa bëj unë. Mund t'jede ky miraç. Ne e bërra dhe një tas tjetër.
nuk e disa taske më kanë ngelur, më kanë ngelur dhe 2. Ku janë kamera që shikohen? Jo, mos shko sa ty vdicha unë edhe me shumë mundësi aty do shkoj prapa i që më vrati. Se është i njëti person. Po që tasket janë e reaktore në gjitur. Po, në mbyllën dritat. Në ky admin, qëfar bën që unë shikonja jeshile? Admin, ku je? Ja pritë po visi fantazm. Sa që vajtë në dritat fix. Me vranë. Ke vranë? Mua, ty. Po. Kusht të vravje pe? Jesh, a i pajnë? Jeshili, aha. Se, e nisi lojnë dhe pa emër tu? Nuk e di me sa duket. Ah, the man with no name. Është film. Brandon James. Është film. Kjo mënyrë kështu është është më e vështirë. Unë s'kam zhvej tash, i tasket i mbarova. Këtë gjë se ndimoj dot. Nuk në dhe i këtë taska, më duket. Kam këtë të gjithet. Po, sa po mbarova të gjitha tasket e mja. Në fakt, edhe mund ta kishin fituar fakt po të bënin të tasket, po nuk kanë ngelur edhe shumë, më duket edhe një po vdiq umbe. Qën ka jeshili këshore, jo light. Light jeshtë are. A? Me ime vravin mua. Ore është ky. Mi jerti. O, për pështë se ka shu, ja iku dhe një. Vdiqa. Është ky light i këtu pa fare ime. Nuk e kutoj pëse ikën para, shiko si i fshijet. Pa edhe një po vravi, po të si bejnë në task këta, po kam këta të tjere të paper. Pa e më po të bëdhej. Edhe që ka ngellur dy. Ky po të doj vrejt një dhe thot ja do vras të vrejt. Oke. Jo, si e la, ja do vras të këtu. O, iku. E bravi. Ta që po të vi ky, e më futu! Sa budala! E pe kuru futa i jo? Shumë vana. Aman, qarë do bëjnë, ta pritë shkërë se është gogja e lezeqë me si lakë. Yellow, a qarë thonë këta? Ja, sa keqë. Tupit. Ua, fjallë shqipi në zërë me pika pika. Shojta, është në njeri imposter nga ju, u pëpen pika pika. Pe bërë është kanë qinga, të thashtë. A i bluja, si ani ishte hake. Iku tua, a e more mësi. Shko mos a ikën. What a Scooby-Doo. E moj, ke që? Të bë dëshira? Ja. Se mo? E vrave, a? Uaj, te pas ka vrar, jo. A i thot red. Aaaa, e i kore ti e. Më voto mua e do më bëshlojen. Më thua një arsye të fort fare. Isha në sa nisi loja zbrita për poshtë. Sa do vja në admini të bëja swipe cardin, paf, redi, vrejt, këvravi, skuthin. Ti da shi bet që duash, unë nuk kam që të theme. Bravo. Bravo, ta shi da fitojmë bëse. Good game, my friend. Po jam budalejnë dhe tjere, që unë të votova ty. Ka qinga me ndimovi shumë, bravo. A që së... Ajde një.
O, oh, Spider-Man-i. Iku. Sigur să-i dăm. Hai, da, știi că you can you can trust me 100% detective Enver. Ce a? Tani, un sair ce am detectiv, mă vrasin, știu ce. Vete? Ce am? Zicea. Kush ishte? Nuk e them tot. Po që normale që do më vrisin, më ata ai po prisë si skuha. A po po. Kam rënë te kaçinga. Po thoj kush ishte? Nuk ta them se ja akoma gjallë. Green, thon. Dio? Kush Green? Nuk e di Green. Un për vete da bëj skip. Un problem ma bëjt me të vdekurit. Shton të vdekurit. Që është bluja. Wow, që tua? Që i bje ti dhe a i tjetri. Që urime me në fund të ra, bu da dhe e s'ka kur të të vëtë i jashtë. Rapt, mos e qua e lejtë sigur se, po ja futën lere se fitu. Kjo ishte video e radhës miq, shpresoj që të pëlqejë, do jemi bashkë në videot e tjera, bëni like, subscribe dhe birini zilet. Ju faleminderit.